Kampionati kombëtar i rafting organizuar në qytetin e Beratit ka mbledhur qindra të rinj në brigjet e Osumit, ku nëpërmjet këtij sporti synohet të promovohet lumi si vlerë e zonës dhe natyra në përgjithësi. Kampionati kombëtar i rafting organizuar në qytetin e Beratit ka mbledhur qindra të rinj në brigjet e Osumit, ku nëpërmjet sportit synohet të promovohet lumi si vlerë e zonës dhe natyra në përgjithësi. Edhe këtë vit Federata Shqiptare e Rafting me mbështetjen e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe njësër partnerësh të tjerë mundësojnë kampionatin e rafting mes nxënësve të shkollave të mesme, duke afruar pranë lumit qindra të rinj dhe qytetarë që e kanë ndjekur nga afër. Nxënësit e shkollave të ndara në kategorinë e vajzave dhe djemve kanë garuar në disiplinën kok kok, duke përshkruar lumin Osum me gomone nga ura e varur në drejtim të urës së Goricës, ndërkohë që për të ndërthurur rafting me ecjen, në tim garuesit kanë ardhur me vrap drejt vijës së finishit. Vetë të rinjt janë shprehur se kjo ka qenë një eksperiencë mjaft pozitive pasi ka lindur brenda tyre dëshira edhe më të mëdha për sportin. Ndërkohë që ndërmjet këtij aktiviteti sensibilizohen jo vetëm ata, por gjithë shoqëria për mbrojtjen e lumit të natyrës. Për organizatoren e këtij eventi, Blerina Ago, mesazhi që u përcoll sot është shumë i rëndësishëm pasi sporti na ndihmon që të mbajmë mjekun larg, të kemi një shoqëri edhe më të mirë. Ndërkohë që nga këto kampionate sipas saj do të dalin nesër përfaqësuesit e garave kombëtare dhe ndërkombëtare në këtë post.